Titujt kryesor në shtypin e ditës, Gazeta Panorama krye artikulli fjalimi plot Berisha jep dorëheqjen nga kreu i PD-s për gjejësia ime. Lideri demokrat i uron fitoren Ramës do qëndrojë në timonin e PD-s derisa të zgjidhet leadershipi i ri, takimi me Bashën, Topallin, Selamin dhe Bodën para dorëheqjes. Përfundon numërimi i votave në gjithë vendin, lista zyrtare e 140 deputetëve të rinj e majta merr 84 mandate dhe 57.8% të votave, e djathta 56 mandate dhe 39.4%. Analiza e deputetit të PD-s Ilirus Mali, mësimi që duhet të nxjerrim nga mençuria e zgjedhësve. Kolumbi e majta të administrojë mirë votën bujare. Opinioni nga Fatos Lubonja, vota sipas filtrit të fitores Meta. Samineza shkruan dorëhiqet Berisha mbetet lideri. Gazeta Shekulli, ikën Berisha, këshilltari biseda pas humbjes, kreu i PD-s pranon humbjen dhe përgjegjësitë. Rezultatet, finishi zgjedhore majta 84 mandate, djatha 56, votat që morën partit. Koço Kokdhima, Idrizi nuk ka vend në qeverisjen e së majtës, do të ikë bashkë me Saliun. Ardian Fullani, qeveria e re të kthej FMN-n, Berisha rriti shpenzimet. Sani e Gjona e moshuar apo vdes nga dhimbjet, spitali nuk e merë për sipër. Gazeta Shqiptare dorëhiqet Berisha PD me leadership të ri, vendimi historik, kryeministri lë të gjitha funksionet në parti. Nuk do t'u them kur lam të mirë, demokratët shkrehe në lot. Këshilltari Ilir Kadia orët me Berishën pas humbjes së zgjedhjeve, më tha nuk i voja dot premtimet e Edit. Ike e kreu të PD-s Rama deputetve, jo euforis, porosia në PS vioni punën, mos provokoni. Krerët e PD-s të shojnë për para, nuk është fundi, por një fillim i ri. Analiza e Artan Fugës, morali politik nuk është si ai shoqëror. Financial Times, TAP fitoi betejen me Nabuk. Masakra për vjetori historiani grek dëshmit jasi vram qamët. Opinioni ditës nga Mimoza Koçiu, populizëm kundër analistëve nga Kiço Blushi, bara e rënde 23 qershorit. Gjebreja respekt Berishës, Çiljeta kisha kohë pa qarë. Gazeta Shqip, Berisha i uron fitore në Ramës, jep dorëheqjen nga drejtimi i PD-s, por nuk pranon pensionin. Demokratët pranojnë të përlotur humbjen dhe nisin procesin kundër Topallit, Bodës, Oldashit si shkaktar. Skema për certifikimin e rezultatit, zguri partita çojnë në kolegj. PD humbet edhe zgjedhjet e pjesme vendore, Vlor, FRD fiton komunën Sevaster. Alarm për financat, Fullani thërret FMN-n. 5 mandatet e PD-ju, surpriza në kraun e djathtë, gara mbyllet 84 me 56. Sherr në lokal vritet me mjetet të forta i moshuari. Lam të mirë apo miru pafshim, komenti nga Kamber Velaj, nga Aleksandr Qipa, lam të mirë, pa lam të mirë. Titujt kryesor në MAPO, erdhi dhe iku si demokrat. Berisha jep dorëheqjen nga drejtimi i PD-s 72 orë pas zgjedhjeve, duke marrë përsipër përgjegjësinë e humbjes. Zgjedhjet mbyllen 84 me 56 për të majtën, si ka ndryshuar vota nga viti 2009. Berisha dhurat Ramës gasjellsin TAP ja përfitimet e Shqipërisë. Lezha në fotofinish, por e majta ruan 4 mandatet. Gjirokastër versus Bera, dueli i ndërtimeve pa leje. Editoriali nga Henry Çili, Berisha, demokrati madh, reformator i madh. Topi jashtë parlamentit, FRD i heq 2 mandate të djathtës. Tema hapet me shkrimin iku në foto, kryeministri Berisha. Editoriali nga Andi Bushati, kushe pa mbretin Lakuriq, nga Mero Baze, i gënjeshtër dhe në ikje, nga Ezop Dërmishi, popull mos mirënjohës. Në rubrikën Antena Brenda Familjes, dialogu i Baba Mondit me Jari në presidencë gjatë ndarjes. Shqiptarja.com, Berisha ikën, Saliu mbetet, dorëheqje si kryetar, por jo si lider, fjalim si Sarkozy, lotek militantët, gara për pasardhsin. I humbëm zgjedhjet për gjejësia mund, Sali Berisha, kundërshtarit i urojnë bashkësi në detyrën e tij të lartë. Shkrehet administrata, frikë për vendet e punës, punojësit në pritje të drejtuesve të rinj boshatisen zyrat, mbushen lokalet. Gazjellësi përzgjidhet projekti TAP, kalon nga Shqipëria. Zgjedhje 2013 mbyllet numërimi kutive 84 e majta, 56 e djathta. Komenti nga Afrim Krasniqi, fitimtar pa fitore. Nga Haxhi Balliu, pse humbëm në Librazhd. Gazeta Dita, arsyet e vërteta të ikjes së Berishës, ato që nuk tha mbrëm Berisha në fjalimin e dorëheqjes, çfarë pritet të ndodh në PD, intervistë me Mero Bazen dhe Andrea Stefanin. Elitat e Tiranës që humbën bashkë me Berishën dhe një pyetje që i kanë bërë vetes këto ditë. Rrëfimi Andi Bushatit, çfarë besova gabimisht deri ditën e zgjedhjeve dhe pse. Emrat e 55 deputetëve që ulen për herë të parë në parlament, cilët janë ata që zgjidhen për herë të parë. Lam të mirë o kapedani im, opinioni nga Arben Duka, nga Myslym Bashaj, votimi për një republik të re. Si transferohen në universitetet shqiptare, kreditet e fituara jashtë.
Vjoj me gazetën sportive Panorama Sport, tronditet Skënderbeu, pejt shkon në kim, sulmuesi braktis korçarë, tërbohet takaj, do të ndëshkojmë. Sulmuesit Salihi bëndopjet, ka plani dëmtohet në gju, gjoka, flamurtari, sinjor tek. Kupa e konfederatave Brazili thyen Uruguayin shkon në finale. Sot ndeshja Spanja në kor, Italia e dobët pa balotelin. Prezantohet Tevez tek Juventusi, japse zgjodha zonjën. Inter Morati do shes klubin Kasano Iku.